E, fenomen, a do mu bo legjend, a? A të pëlqen leku i shpejtë? A të pëlqen makinat e luksi, bling blingut, po është shumë kollaj, robt e motrat. Saj nja 2-3 kurmase, thy nja 2-3 zymtyr me shkopa bejsbolli, edhe welcome to the club, robt. Përshëndetje gjithëve. Ky që shikoni këtu është krijimi im artistik, nuk është i vërtetë. E vërteta është puna që kam bërë gjithë këto vite për të krijuar këtë personazh, edhe shumë personazh si ai. Unë jam aktor, kam 15 vite që punoj në këtë profesion. E shpesh herë njerëzit nuk e kuptojnë punën e madhe që bëhet në backstage, lodhje dhe mundim për të arritur këtu ku jam sot. North Kingu ka zgjedhur rrugën e shkurtër, kurse unë kam zgjedhur rrugën e gjatë. Rruga gjatë në fakt është e lodhshme, kërkon shumë punë, por është ajo që është më e rëndësishme, ajo që ka vlerë. S'ka shkurt. Ah, sa bukur flasin të artistat, robt.